Shefja e diplomacisë së Bashkimit Evropian Catherine Ashton dhe komisioneri për zgjerimin Stefan Füle shprehën besimin se Serbia mund të bëjë hapat e nevojshme për të marrë statusin e kandidatit në muajin shkurt. Ne jemi të bindur se Serbia do të plotësojë kërkesat që do ta çojnë në marrjen e statusit, theksuan dy krerët evropian për të përditshme serbe pres, duke theksuar se janë të inkurajuar nga progresi në dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Ata shtuan se arritjet e javës së fundit dhe sinjalet pozitive në zbatimin e marrëveshjeve të arritura tregojnë se Beogradi po ecën në drejtimin e duhur. Sipas tyre, vendimi i komisionit është njohje e progresit dhe shenjë se Bashkimi Evropian dëshiron të mirëpres Serbinë, por pret forcimin e bashkëpunimit me të. Ato janë të kënaqura me faktin se vendi po bashkëpunon me gjykatën e Hagës për plotësimin e kritereve për integrimin si dhe sundimin e ligjit. Në takimin e 9-dhjetorit, Këshilli Evropian shtyu vendimin për Serbinë dhe njoftoi se për statusin e kandidatit do të vendoset nga ministrat e jashtëm të BE-s në muajin shkurt, por vendimi do të verifikohet nga Këshilli Evropian në muajin mars.